Sot në mbledhjen e datës 5 shkurt 2020, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Shqipërisë mori në shqyrtim dhe miratoi raportin 3 mujor të politikës monetare. Informacioni i ri i marrë në analizë sugjeron se aktiviteti ekonomik në vend u godit nga tërmeti datës 26 nëntor, por kjo goditje nuk ka dëmtuar trendin afatmesëm dhe afatgjatë të zhvillimit të vendit. Pasojat e tërmetit pritet kenë një efekt rezultant ngadalësues në rritje dhe në inflacion, por ky ngadalësim pritet të jetë i përkohshëm dhe i përqendruar gjatë vitit 2020. Përditësimi i skenarit bazë të parashikimeve tona sugjeron se ritmi i rritjes do të përshpejtohet në afatmesëm. Ky përshpejtim pritet të kthej ekonominë në ekuilibër dhe inflacionin në objektiv brenda vitit 2021. Në këto rrethana, Këshilli Mbikëqyrës vlerësoi se niveli aktual i stimulit monetar vijon të mbetet i përshtatshëm. Paralelisht me skenarin bazë, Këshilli Mbikëqyrës konstatoi se rreziqet e kahut të poshtëm janë shtuar. Materializimi i tyre do të kërkonte një rishikim në kahun lehtësues të qëndrimit të politikës monetare. Në vijim do të paraqes më në detaje konkluzionet e raportit dhe arsyet e vendimarrjes së sotme të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Inflacioni mesatar i tremujorit të 4 regjistroi vlerën e 1.3%, duke shënuar rënje krahasuar me tremujorin paraardhës dhe duke mbetur poshtë objektivit ton prej 3%. Rënja e normës inflacionit pasqyroi rritjen më të ngadalt të çmimeve të ushqimeve. Një fenomen ky i pranishëm veçanërisht gjatë muajit dhjetor. Ndërkohë që çmimet e ushqimeve dhe artikujve të tjerë të shportës shënuan luhatje të lehta. Në aspektin makroekonomik, normat e ulta dhe nën objektiv të inflacionit pasqyrojnë rritjen ende të pamjaftueshme të pagave dhe të kostove të brendshme të prodhimit, inflacionin e ulët në partnerët tanë tregtarë, si dhe efektet prapavepruese të forcimit të shpejtë të kursit të këmbimit gjatë vitit 2018. Efekti frenues i këtyre faktorëve do të zbutet gradualisht në afatmesëm. Sipas të dhënave të Instatit, ekonomia shqiptare shënoi një rritje vjetore prej 3.8% në tremujorin e tretë të vitit kaluar, duke u përshpejtuar kundrejt gjysmës së parë të vitit dhe duke qenë në kahun e sipërm të pritjeve tona. Në terma sektorial, ky përshpejtim u diktua nga sezoni i mirë turistik, si dhe nga reduktimi i efektit negativ të ardhur nga rënja e prodhimit të energjisë elektrike në periudha dhe më parshme. Në termat kërkesës agregate, ai pasqyroi rritjen më të shpejtë konsumit dhe eksporteve, ndërkohë që investimet private shënuan rënje. Zgjerimi i kërkesës agregate është shoqëruar me përmirësimin gradual të pozicionit ciklik të vendit gjatë 4 viteve të fundit. Në përgjigje të këtyre trendeve, norma e papunësisë shënoi nivelin e 11.4% në tremujorin e tretë, çka përbën dhe normën më të ulët historike të regjistruar në Shqipëri, ndërsa paga mesatare regjistroi një rritje vjetore prej 3.7%. Megjithatë, rritja e pagave dhe kostove të prodhimit mbetet ende e pamjaftueshme për kthimin e inflacionit në objektiv, çka dëshmon se ekonomia shqiptare është ende larg punësimit të plotë të kapaciteteve të saj prodhuese. Informacioni i disponuar mbi zhvillimet ekonomike të tremujorit 4 është ende jo i plotë. Analiza e të dhënave paraprake sugjeron se tërmeti i datës 26 nëntor pati një ndikim negativ në ritmin e rritjes ekonomike. Ky ndikim pritet të mbartet edhe gjatë vitit 2020. Dëmtimi i ambienteve të biznesit, rritja e pasigurisë dhe riorientimi i shpenzimeve drejt riparimit të dëmeve pritet materializohen në ngadalësim të prodhimit në disa sektorë, përfshi këtu edhe sektorin e turizmit. Nga ana tjetër, procesi i rindërtimit pritet të japë një efekt pozitiv në rritje, por ky efekt do të jetë më i vonë në kohë, krahasuar me atë të goditjeve negative dhe as mjaftueshmërisht i fortë sa të kompensojë efektet e tyre. Duke gjykuar mbi informacionin e disponuar dhe përvojën botërore,
Banja e Shqipërisë vlerëson se tërmeti nuk ka dëmtuar bazat afatmesme dhe afatgjata të rritjes dhe zhvillimit ekonomik të vendit. Riparimi të dëmeve dhe normalizimi i situatës do të ndihmojnë në rigjenerimin e kapaciteteve prodhuese dhe zgjerimin më të shpejt kërkesës agregate në vitin 2021 e në vazhdim. Rritja e punësimit dhe e pagave do të mbështesë zgjerimin e konsumit familjar. Rritja e shkallës së shfrytëzimit kapaciteteve do të rrisë kërkesën për investime, ndërsa eksportet shqiptare do të vijojnë të përfitojnë nga zgjerimi i sektorit të turizmit. Paralelisht me to, ambienti përgjithshëm financiar paraqitet i favorshëm. Tregjet financiare janë relativisht të qeta, kostot e financimit janë të ulta, ndërsa kursi i këmbimit paraqitet i qëndrueshëm. Politika jonë monetare stimuluese, ristrukturimi i sistemit bankar dhe përmirësimi i bilanceve të tij kanë nxitur një rritje më të shpejtë të kreditimit. Portofoli i kredisë shënoi një rritje mesatare prej 7.8% gjatë rëmujorit 4, i mbështetur nga zgjerimi i kredisë për biznese dhe i kredisë në lekë. Struktura e rritjes së kredisë jep sinjale inkurajuese si për sa i takon ndikimit të saj në rritjen ekonomike, ashtu dhe për cilësinë e portofolit kredisë në afatin e gjatë. Në të njëjtën kohë, raporti i kredive me probleme zbriti në nivelin e 8.4% në muajin dhjetor, duke pasqyruar masat konkrete ndërmarra nga ana e Bankës Shqipërisë për reduktimin e tyre, si dhe përmirësimin e ambientit ekonomik dhe gjendjes financiare të kredimarësve. Duke parë nga ardhmja, Banka e Shqipërisë gjykon se ndikimi i tërmetit në ekonomi pritet të jetë i përqendruar në vitin 2020. Rritja ekonomike dhe inflacioni mesatar i këtij viti pritet të jenë në nivelet krahasueshme me normat të shënuara gjatë vitit 2019. Nga ana tjetër, te i kalimi pasojave të tërmetit pritet i hap rrugë një rritje më të shpejtë ekonomisë dhe të inflacionit në periudhën pasuese. Krahasuar me raundin paraardhës, projeksioni ynë shfaq një lëvizje të dukshme në kahun e poshtëm për vitin 2020, por gjithashtu ruan të njëjtën trajtore për vitet 2021 e në vazhdim. Këto parashikime ka një dosë të shtuar pasigurie, e cila lidhet në masën më të madhe me pamundësin e parashikimit të sakt të ndikimit të tërmetit në rritjen ekonomike të vendit. Po ashtu, balanca e rreziqeve rreth parashikimit tonë qendror është e zhvendosur në kahun e poshtëm. Duke gjykuar mbi këto parashikime, Këshilli Mbikëqyrues i Bankës së Shqipërisë vlerësoi se qëndrimi aktual i politikës monetare mbetet i përshtatshëm. Në këto rrethana, Këshilli Mbikëqyrues vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin e 1%, si dhe të mbajë të pandryshuara normat e interesit të depozitës dhe të kredisë njëditore, respektivisht në nivelet e 0,1 dhe 1.9%. Këshilli Mbikëqyrues vlerësoi se përmbushja e objektivit ton të stabilitetit të çmimeve do të kërkojë ruajtjen e kahut stimulues të politikës monetare përgjatë gjithë horizontit kohor afatmesëm. Nga ana tjetër, Këshilli Mbikëqyrues konstaton se rreziqet e kahut të poshtëm mbeten të pranishme. Këto rreziqe burojnë si nga ambienti i jashtëm, ku përmirësimi i ekonomisë eurozonës mbetet ende i brisht, ashtu dhe nga ambienti i brendshëm ekonomik. Në veçanti, Këshilli Mbikëqyrues vlerëson se rreziqet potenciale me ndikim të mundshëm negativ janë një intensitet më i fortë i efekteve negative të tërmetit në ecurinë ekonomike përgjatë vitit 2020 e në vazhdim. Ky skenar mund materializohet nëse efektet psikologjike të tërmetit të kalojnë ndikimin e tij material në ekonomi. Vonesa kohore në programin e rindërtimit apo një mbështetje më e madhe e tij në burimet e brendshme të financimit. Adresimi këtyre rreziqeve mbetet atributi strukturave të qeverisjes qendrore dhe vendore, por materializimi i tyre do të kërkonte një rishikim në kahun lehtësues qëndrimit politikës monetare nga ana e Bankës Qendrore. Së fundi, Këshilli Mbikëqyrues tekson nevojën e përshpejtimit të mëtejshëm të reformave strukturore si instrumenti kryesor për gjenerimin e një rritje ekonomike të shpejt, të qëndrueshme dhe afatgjatë, si dhe nevojën e ruajtjes së fokusit të politikave ekonomike në qëndrueshmërinë afatgjatë të vendit. Ju falenderoj, kjo ishte deklarata e politikës monetare
Pas me edhe sot me të këshirë mishyurës së banë në Shqipëris, nëse ka pytje. Faleminderit.